licencën me elektronik. Ju lutem tani, mbyllim për procedurë se po deputetët presim sa tulen gjithë deputetët. Po, hapet votimi për kuorumin. Mehmetaj, mbyllet votimi. Atëhere, kuorumi është më se i mjaftueshëm. Hapet votimi. Kemi një votim me elektronik. Hapet votimi. Mbyllet votimi. Atëre me 113 vota pro, me 2 kundër, me 2 abstenime, miratohet kërkesa e prokurorit përgjithshëm për dhënë autorizimi për arrestimin ose heqjen e lirisë së deputetit Mark Froku. Përfundon kjo çështje. Vazhdojmë me çështjen tjetër të rendit ditës.